Të të diel është përkujtuar çlirimi i Pogradecit 30 gusht 1944, i cili sot bën plot 76 vite. Ky aktivitet në kuadër të këtij përkujtimi nuk u organizua si në vitet që kemi lënë pas, për shkak të pandemisë e cila nuk lejon grumbullimin masiv, por u organizua një ceremoni modeste me pjesëmarrje të kryetarit të bashkisë Pogradec, zoti Ilir Gjakolli, ministri së përmarrjes zoti Eduard Shalsi, si dhe përfaqësues të veteranëve. Në këtë ceremoni, fjalën përshëndetje ka kryer nën kryetare e bashkisë Pogradec, zonja Antela Gusho, dhe më pas ka vijuar kryetari i veteranëve të komitetit zoti Bedri Mokreri. Të gjithë të pranishmit janë drejtuar më pas ekspozitës dokumentare dhe fotografike me titullin Pogradeci siç ishte, me një përshkrim dhe historik të shkurtër. Fundi kësaj ceremonie u përmbyll me kryerjen e omazheve ku vendosën kurora me lule tek lapidari përndër të brigadës së 15 sulmuese. Rrethi Pogradecit mori pjesë në luftën botërore dhe i dha dheut 1582 luftëtarë, si dhe dy heronj që dhanë jetën pranë dheun komandanti Kajo Karafili dhe Reshit Çolaku.